ndarja fizike, qëmimit nuk është bërë, nga se ky qëmim ndahet dy herë në vit, e ka qenë traditë e mbretëreshës së ndjerë Elizabeta që të emrat personalitetit që do të nominohen me këtë titull të shpallen për ditëlindjen e saj çështë në Qeshorë dhe emrat të, do të thonë etapa e dytë e publikimit të emrave që titullohen me këto tituj është në vigjilje të vitit të ri e që u bë, do të thonë tradita familjare vazhdon dhe mbreti Charles e bëri zyrtarisht hapjen e emrave, publikimin e emrave në vigjilje të vitit të ri pra këtë vit dhe Çmimi fizikisht ende se kom pranua, po gjithsesi do të jetë njëra nga ceremonitë që do ta përkujtoj se është diçka jashtë imagjinatës dhe pritshmërive të mia. Do me thënë, ende nuk është përcaktuar data e dorëzimit fizik dhe do të jetë prapë një ceremoni e posaçme, pa dyshim në muajt në vazhdim, nuk po them në ditët dhe javët në vazhdim, por në muajt në vazhdim, se zakonisht shpallën emrat në qeshorë, po në të njëjtën kohë ipen fizikisht edhe të shpërblimet të nominimet dhe në thamë, tituj të ndryshëm të mbretërisë në muajnë qeshorë. Do tjetë me siguri një moment interesant, unë jam i bindur që në atë qast ka vënd për një shkëmbim shumë të shkurtër midis madhërisë të ti dhe cili do njeriu që merë deklaratën, thuhet një batut, një kundër batut, jam i bindur që ju e keni menduar që ka do të i thoni, por nuk duhet na i thoni që në fillim se është diçka që ju ta zbuloni me siguri në momentin e duhur. Mund t'i thoni për shembull që Albanians love you, mbase. Por ose Kosovo loves you, sepse ne jemi shumë mirënjohës për atë që britanikët kanë bërë për shërimin e Kosovës, duhet thënë, bashkë me forcat e tjera të koalicionit. Kimin e shqiptarëve nga kampet e refugjatëve në Maqedoni, siç e përmendet, edhe nga spitalet e Shqipërisë evakuimi tyre në mënyrë të organizuar për në Britaninë të Madhe dhe unë jam njëra ndër to, dhe më thanë në ndërfluturimet e para që është bërë evakuimi ka qenë për në Skoci dhe unë kam qenë aty dhe e përmendë të t'ju dëgjova kilt, dhe më thanë ato fustana tradicionalet të mashkëve, të burrave në Skoci. Ajo ka qenë gjëja e parë që më ka kujtuar kur në aeroplana është thanë se do të evakuohemi në Skoci, nga se sinonim dhe më thanë ishte më njerë më shkoj mendjat e veshjet e burave shqiptar, veshjet që janë shumë të ngjashme. Është e vërtet, veshja e jugut me fustanellat e famshme që janë shqiptare dhe që po na i marrin fqinjët me radhë të gjitha, duhet thënë, për shkak të mos vëmendjes tonë proverbiale të vjetër. Zvina Zega Sherifi, është absolutisht një nder i veçantë për mua që kam mundësi të flas me ju sot. Zemra na bëhet mal për çdo shqiptar o shqiptare që merr një vlerësim kudo në botë. Ne tani kemi njerëz në të gjithë globin dhe ju duhet ta dini që ju keni bërë krenar një komb të tërë.